Тиранас. Пасажирот обегати по спритие. Вини ре. Патрови ми на стациони на Тиранас. Пасажирот обегати по спритие. Јукуитој им багажи. Mirëmbrëma. Keni ndonjë dhomë teke? Janë të gjitha të zënë, ai kanë zënë gratë, kanë ardhë në ekskursion. Ah, kemi një dhomë dyshe, 13 lekshe. Regjistromni muaj, lutem. Po si? Do vish? Kemi për ta kaluar mirë bashkë. Erda. Gjellal Osman Bregu, i 1923, qendra punës, komunale, Pogradec. Urdhro. Ju faleminderit. Dhomere haqme, s'ke shtua. Po bëhen gati 3 vjetë që s'kam qenë në Tiranë. Edhe stacioni kishtë ndryshuar. Uj, val. Pas kërën keqë bërë normikë. Halli është se e kam njohur pak në plash. Gjithë ditën rinte me prindrit. Sot kam raundin e parë me të. A do të ri shumë? Varet nga shërbimi. Po ti? Varet nga kjo. Falni, ka mundësi? Urdhroni. Nuk më mba keni mëndë. Më kujtojni. Kam ardhur për ju. Desha të bisedoj diçka të rëndësishme. Me mua? Natyrisht. Flisni, po ju dëgjoj. Këtu? Ska gjë. Kur të mbaroni punën, po ju pres. Miru pafshim. Unë po pres. Do t'ju flas hapur. Që kur jemi njohur, kam menduar vazhdimisht për ju. Si të thuash... Më falni, por unë nuk ndjej asgjë për ju. Më presin, trek në mirë. Ashtu? Më falni, po kjo për mua është tepër e rëndë. Jo, mos ikni. Si është e mundur, nuk mund t'a besoj. Po ja që duhet t'a besoni. Edhe një moment, ju lutem. Dua të shihemi përsëri, të bisedojmë. Ndoshta gjendet një mënyrë.
Gjithmonë gjendet një mënyrë, di plot shembuj. Më dëgjoni, ju lutem. Mos u mbisni konkot, tunja tjetër. Kështu e kanë vajzat. Në fillim duan të provojnë sa i vendosur je, pastaj? Më duket sa si ndryshe rasti saj. Kam frikë se dikush tjetër do t'jetë në mes. Ti insisto? Mos u tërhiqë. Verifikoje mirë. Duhet të bindet ajo që ti je i vendosur. Vajza, hapni rrugën se për ndryshe Fatmiri ju gjobitë. Mirë pafshim, Arda. Mirë pafshim, Arda. Mirë pafshim. Drekë mirë. Që kemi mirë? Iq. Rida pak. Jo, Fatmiru, bravo. Që besh me rak ti e siguruar, të përcjell një policë. Do dalësh mbas ditë? Jo, sot kam shkollë. Unë desha që mbrëmjen të kalonim bashkë, të shkonim diku. Me që rast? Sot u shqyrtua kërkesa ime për qëndruar gjithmonë në polici. Do ndjek kursin e lartë. Më të rej shumë shkenca e zbulimit krime vartë. Më pëlqen kjo punë. Shihemi nesër, Miri. Miru papshim. Miru papshim. Me gjasht e këvëndi. Mirë. I more biletet? I mora. Ja, shikoj. E, gjëboni kështu? Më falni. Pa dashje. Krejt pa dashje. Dhe më vjen keq që ndodhi me ju dëshira. Shkojmë pastaj. Mirë mërëma. Mirë mërëma. Po ti? Ajo punë nuk u bëgja. Po iki, nuk desha ajo qupa. Ashtu? Po thyje si shpet më duket? Jo, jo, është e kotë. Pse selo për nesër? Nesër? Nesër që në mëngjes duhet jem në punë. Natë në mirë. Rrugë të mbarë. Një vend të lutem. Më vjen keq, po e ka angazhuar ky shok.
Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Usta, të lutem, një panin edhe dy qofte në letër. E kemi të ndaluar të shbëm në këmbë. Ulën, ju lutem. Kemi të ndaluar. Jam për rrugë, më rusta, të lutem. S'kemi shbëm, ulën, ju lutem. Kamarier! Gjase ka mon syni kësaj tavolinë e sonë këmi ishtri. A pa kom ka bimo usë, ha? Pikë si ka rënd, edhe ka hak një dopjo. Ajde, daj, ajde. Ajde se kje këtë dore jonë edhe, pa ajde. Që kemi? Si e? Mirë, falë mëndërë. Gjana! Urno! Ja vërro se këta esh një. Usta në sëmë tri dopjo. Qërë da? Qëfar me zë kini? Rosto është kebab biftek mish të pjekur hiçi. Çfarë do më jeni? Bagja pin fat. Po ju? Jo. Ja. Kosta 3 dopje dhe një barzol. Xhana. Po. Barzola të bëj 3. Po. Nisi si na da. Unë po hikja tërë. Ure, mërë. Mu përbonë? Natë të mirë. Natë të mirë. Natë të mirë. E, shiko këtu. Kujdese më zbojnë apelin kë shpia. Qënë qëmë shi. Kaj me sa gëldi e paske. Ta ka drëv. Gja bagën ti. I. I që më shaj kokën. Më shaj kokën. Ka femne sa dushë. Femne si reki. Moni. E zi me dy herë. Ishte trinkë. Ah, si kur të vinte këtu a i drelsi. Pas erdhe e ishkojmë ne. Ti provokoje sa për fillim? Më zënë e o bagja. Do shkoni me gjithë qef, po që do se duhet nisem? Nesë në mëngjes duhet jem në punë. Bile duhet të dalë. Ndofta gjendoj makine më merë. Shishi. Me shaj. Kokën iqti. Ke bagën tjeri. Për këm tarponin në përjasht e barloshin. Për i orë qoj të bimbun vëm. Që shëftin? Dë gjati apo sigalin, ha? Bakit. Ikë mërë vëllë se s'ka punë njeri me përjasht. Pa që në në linjë, orë shikoni punën të uajtështi? Me zakëthe kokët me pasë, i gosh. Që shikon këtë tjeri, e daj. Lere, bakit, lere. Në ato është. Kontë... Kontrolë s'ka. Legjë s'pyt bagje. O shtu i bagjeri. Bag... Jo, rëmi kjo. Falemderit shumë prej teje se qenë ke shpirt njeri ju. Kam frikë se mos të fut në bela. Qishi, që ke bëdëllatje? Po e, po më të përtëri... Unë për dy ore qishëm këm kap korshën e... Nuk qa kokën bagje, për të mund të... O shtu i bagje, e... Gëzuar. Apo... Në gëzuar. Këtu treshi, këtu treshi. Dy të deur morën një makinë dhe sapo u nisën në dalje nga Tirana drejt rrugës numër 2. Ju pres në kryqëzimin pranë restorant Valbonës, si më kuptuat, Mari? Ju kuptova, treshi, ju kuptova.
monotonësine. E arna na moj, arna ne. E po thotë moma bake, mase pirakine. E arna na moj, arna ne. Patata pia mi mome, se o mi gjalli rije. E arna na moj, arna ne. Gjigi, tje ke pëtë latire? Me një sy gjumë më mirë. Ta prish bagja ty. Tje baba. Hajde, roba, hajde. Shpiru jë daj. Kur t'kjaj mu, më t'i e shafer. Jo, vla, jo. Unë punoj generik në park. Dokumentat që ku shofer? Nuk kam. Makina është e këti shokut. Hajde në menë. Paskredur se gota. Isha i mërzitur. Atëve ai shoku i duket të qenë 100% i mërzitur. Mirë, përpara.
radio. Ja dhe pak. E po erdi kohë të vendosesh, ose mua, ose Dinamo. Me gjithë mën të ke? Po. Shkollaj më ronë në rajon, shpejt. Ndeshjes drejt në shtëpi. Ndryshe nuk të marr për peshë. Më falni pak. E keni prekur kufomën? Vetëm sa për t'i parë pulsin. Mirë. Kujdesu për të duket e shqetësuar. Arta, ti më mirë ik në shtëpi. Unë do të kem punë. I paska xhepat jashtë. Si gjetëm asnjë dokument me vete. Mos është gjithë grabitje? Grabitje me armë? S'ka ndodhur kur tek ne. Ja edhe orën e kam me vete dhe i punon. Fatmir, merin qik shenjat e gishtrinjve. Si urdhëron. Atëherë ngjarja është brenda kufirit 24 orëve. Qen nga një gëzhoj pistoleti gjerman. Me këta fishek punon një 5 loj pistoleta gjermana. Përfshik të dhe automatikun model 20. Duhet individualizuar arma. Mirë kjo gjë mund të bëhet. Dërgojnë laborator. Barovet i Fatmir. Ja, gishti i fundit. Për deri sa nuk ka asnjë dokument do të duhet... Të shikoj mos ka qenë i dëmuar. Se është e mundur. Këtë fytyrë se kam parë në një. Fotografit bëj mirë se do të na duhet t'ua dërgojmë rrethe. Kontrolloni mirë dhe vendi paret. Po të jetë grabitje si rregull fajtori e hedh dokumentin. Po sigur mos e ketë hedhur. Megjithatë kontrolloni. Si urdhër. Ka një vrim në kuriz dhe në gjoks. Ashtu? Shoku shef. Qeni ndoqë gjurmën deri në qytet, më tutje e humbi. Më shkëthyrë djallin në shpi. Kur? Po, më bremë natër nuk erdi. Sot pyetëm edhe në qendrën e punës, edhe ata nuk t'i një. Nuk i ka ndodhë kur ndo njërë. Si vinë dhe ka pamje? A në ndodhë ndoj fotografi? Si urdhëm, kam. Urdhëroni.
Kemi shumë pak prova në dorë, me këto nuk mund të bësh asgjë. Pikërisht këtu qëndron dhe bukuria e punës në zbulimin e një krimi. Kjo gëzhoj është qitur nga pistolet Valtesh. Bukur. Edhe ti thua që nuk kemi prova. E për gëzhoja është një dëshmitare me meteshet. Kemi dhe një fakt tjetër. Qitja është bërë nga afërsh. Vevrima hyrjes së plumbit nga përpara. Kjo tregon se viktima e ka njohur vrasin. Ndryshe nuk ishte pse të shkonte kaq larg me të. Kush është motivi atë? Nga verifikimi tani din vetëm emrin dhe mbiemrin e viktimës. Personaliteti i tij do na ndihmoj të ngrenë versione. Tyr. Hava Fatmir. Çfarë? Ata të uzinës numër 3 thonë që është punëtor i tyre. Pra Servet Saraçi punonte në një uzinë sekrete dhe të rëndësishme. Cili ishte mendimi juaj për Servetin? Unë bisedova me punëtor të repartit sot. Ata veçabis nuk kanë ndonjë gjë të re. Po, si karakterizohet? I urt, punëtor, ishte shumë i ndershëm. Ai dallonte nga tjerët. Nuk keni vënë asgjë ndonjë shqetësim, ndonjë ngrindje? Jo asgjë. Cilin kishte shok të ngushtë? Me kë lidhe më shumë? Me Veliun. Veli Ramën. Ai nuk është në turp. Veliu është komunist. Po Serveti qenë parti? Ja. Unë i pata thënë që të përgatise dokumentet. Kurse ai që përgjurë se që ja koma herët për të. Disi që u dishëm që ndrimi ti. Si shpjegohet kjo? Të them të drejtën, ai kishtë dhe në prova. Mirë, faleminderit. Miru pafshë. Mirë artë, shoku Thanas. Shoku sekretar, edhe një pyetje. Si shkonde me të fejuara? Shumë mirë. Miranda është vajzë mrekullueshme. Po në familje me prindrit? Me sa di unë mirë. Babai është patriot, pensionist. Ema gjithashtu në pension. Ju biseduat me gjithë punëtorët? Pe turni tjetër ende s'kan ardhur. Besoj se do t'i pyesni. Unë do t'vi vetë, po sidoqoftë Veliun ma dërgoni se duat bisedoj me të. Miru pafshi. Shoku Thanas, dëgjuam se dyshohet për grabitje. U interesova dhe pash se në arkën e kursimit ka paratë depozituara. Mirë, faleminderit. Edhe njerë, miru pafshi. Miru pafshi. Mirë dita. Vinga e tusia. Ju prisnja, më njoftoj drejtoresha. Servet Saraçi vinte shpesh këtu. Që dini për ta, ose më sakt, qëfar ju ka rënë në sy? Duke ideali sjellshëm dhe tepër serioz. Kur mora vesh që ndodhi më erdhi shumë keq. Ç'ti pra të rishte? Një minutë ju lutem. Kryesisht teknike. E çuditshme. Kur mendoj se pak më para i ulej atje, nuk më besohet. Ç'kini? Asgjë asgjë se si më erdhi ashtu. Kartelën po e marrun. Do t'ja u kthej përsëri. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Thank you.
Si jeni? Uluni. Më falni që ndërpreva, po jam i detyruar të u bëj disa pyetje. Urdhrone. Si shkonit me Servetin? Mjaft mirë. Ai që e sjellshëm dhe korrekt. Kohët e fundit, a kishte ndonjë shenjë lodhje apo mërzitje? Ai nuk erdhin taki. Si u justifikua? Pse nuk e shkuar në punë? Ja tani do vetë. Mos jes mua. Së si më dukesh? Si. Të prita dje. Kur do? Të prita dje. A, po, ishe me një shok. Të pash. Të pash nga autobuzi. Kush ishte ai? Një shok i vjetë. Do të vish sonte? Do të vish? Ajo nuk e. Të nesër mësova për ngjarjen. Si ishte ajo shoku i tij? Mund ta sjellësh në mend? Nuk e besoj. E pash vetëm një qest. Ju faleminderit. Mua plaka më tha se djali që e qef prishur bëhu. Si avura vesh. Kush e di se çka mendova? Pastaj këtë gjë më tha edhe Miranda, po ishte te përvon. I vini shokët? I vini. Sidomos Veliu, a i ishte si shpis. Orë birë, e sot në orën 5 të kura të shmalemi dhe të kujtojmë ato vite. Po serë dhe ati e eja më kërkon në hotel Tirana. Merë para me vete të më bësh një dush me birë e të më shqesh me lepuj të pjekur. Po sërë dhe jazë këtë qoftë. Mos e dini kujtë është këshkrim. Ja solëm para sa ditësh. Kush? Një vajzë voglë. Duhet jetë e palatoj për rrëth. Po e maru. Na dhe një person i panjohur në mes. Po. Një person që ka dërguar një copë letër. Këtu duhet kërkuar dhe shkaku i gjendjes keqe shpirtërore të Servetit. Në letër bëhet fjalë për të kujtuar vitet e shkuara. Mos kemi të bëjmë me diçka të vjetër. Me ato mundet. Urdra. Alo, babi. Këtu. Shkëlqimi. A, mor djallë, folë. Qdeshe? Fol, fol, ku e ke hallin? Babi, qëtua dhe, shkëm nesër për pesh? Nesër? Po, sikur nuk të thash këtu. Jo, ti m'gjellon fjallën. Nesër do t'kem punë. Ik tani, meru me mësimet. Unë i bëja mësimet. Ik, ik, mbyll dhe telefonin. Të nesër me nuk shkon në takime, Miranda. Do këtë patur pa tjetër një shkak të forët. Hyni! Tu një tjetër.
Ti jam vedi Rama nga uzina. Ju se arda. Si. Një unë. Kujtim shumë. Si. Ju e kishit shok të ngushtë Servetin. Që mendim keni për të? Mua nuk më besohet. A i qaj që gjallë, i dërueshëm, i lidhur me punë. Zdit këtë krijuar ndë një armisi. Dyshoj mos është ndë një rastit. Një ditë para ngjarjes sa i erdi me vones në punë, kështu? Atë desha të them. E brigadierat, fillim derdhin. Presim edhe pak. Mëngjes. Mëngjes. Përse u banove? Do të fillonim derdhin. Isha me një shok. Kush që e? Nuk e një, nuk është prej këtë. Të shot mërzitur. Forma është pregatitur si mbaskicës tënde. Shokët presin të fillim derdhin. Orveli. Po hamër e qke kështu? Se si mdukesh? Thuat në dali preqizri këtë derdi. Pata për shtypjen se diçka tjetër donte të më thoshti. Shtë këtë patur? E njihni këtë shkrim? Nuk e një. Ja dhe veliu të njëti një. Është fjala deri tani për një person të padukshëm. Ba, ty t'ka thënë doktori më shpis as kafe, as cigare. Po të dalë shëtiti andej, nga liqeni. Që kënë rritë? Kam të mojë, një danëna. Ku është jam? Peshkatare pëllë. Si e shë kush këllqin? Mirë. Mirë, e? Gjithë një mëndjën të peshku e ka. Ikë tani, ruaj krimba se do dalim të dirën tjetër për peshk. Do me thënë do ikim, a? Miru pafshim që gjithë kujtje. Miru pafshim shoku shkelqim. Bërë gjë për atë vajzën që i dërgoj letrën viktimës? Ngarkova Fatmirin. E porosita gjithashtu të përpiloj edhe listat. Për të gjithë personat që kanë pjetur në hotel natën që ndodhi krimi. Ka mundë si tjetë një sy registrit? Po si jo? Urdhroni. Më datën 14-15, tek 203-shi ka fjetur një farë pandi mylla. Ju kujtojt? Po si, duke djali sjellshëm. Me datën 15 në dark, iku. E pash që zbriste shkallët me nxitim. Të nesmen, ai që flinte me te, ndorzoj veglat e rrojës. Ja. Këti qesën po e marun, ja dërgojmë ne. Si doli. Tu një gjatjeta. Tu një gjatjeta. E paske e pastërtore kukullën. Ua, po si pa unë e lajtë për ditë visin tim. Pse visi e ke emrin ti? Visi e ka kukulla, kurse mua më quajnë Gerta. Gerta, para 4 ditësh një njeri i ka dhënë një letër një goce të vogël për ta çuar në shtëpinë e Xhamuarelit. Kujt, atë që i vran djalin? Po. Qaxhi, kush e vran, unët? Akoma nuk e dim, Gerta. Ja ti duhet na ndihmosh të gjejmë atë gocën që i ka çuar letrën Xhamuarelit. Ja të gjithë gocat, këtu janë. Thiri pak të vinë. Ej, goca, hajde një shpejt! Pse? Hajde një, hajde një, sa ashtu është puna! Kush nga ju i ka quar një top letër Xhamuare, Emit? Që letër, moj? A ti që i vram djalin. Po, maj Linda, ku është?
ka dhajtur të blinë një pako kafe për gjushen. Flora, shko thire se e kërkojnë. Gjergj Polici, kjo e ka quar. Kush ta dha letrën? Letrën? Një burë me flok të kreura anash e me partezi po i besh. Po ta shikosh e njef? Po si? Vazhdo. Që të them? Kjo që bëra që një pun e pa hishme. Ju lutem të më kuptoni, isha i dehur. Jo dhe aq. Provova të rgoj se kishit marë alkohol, por jo ndojnë dost madhe. Përse ngullu të këmë të largojshit mbrëmjën e 15 nëndorit? Urdra? Në 16 në mëngjes duhet isha në punë. Me shtë drejtë merë një makinë tuaj, aq më tepër ku nuk dispononi asnjë dokument për përdorimin e saj. U tregova mendje lehtë. Pastaj qesh dhe i tronditur. Përse? U a thash për çështjen e asaj çupës. Si quhej ajo? Dëshira Kado. Ç'do të bëhet me mua? Sa të mbarojnë hetimet, çështja juaj do t'i kaloj gjyqit. Po. Unë isha i pirë, pavarësisht nga kjo. Vetëm të mbaroj sa më shpejt. Jam në gjendje të turpshme. Di asistova në etusin e pandimyllës. Ati të zume makinë. Emri ti figuron edhe në listën e hotelit. Po. Se si më duket kjo punë? Ati nuk i bëri shumë për shtypje gjithë kjo që ndodhi me të. Që bëra me listën? 11 vetë me të dhënat që kërkojmë janë larguar nga qyteti. I kemi nisur thirrje që të paraqiten. Po. 7 të tjerë ndodhen ende në hotel. I verifikuam dhe s'paraqesin asnjë dyshi. Shumë mirë. Unë po shkoj në zyrë, i ke sillmë të pandit. Si urdhë. Shkruani shkurtimisht në që rethanova për plasët në makinë. Si urdhë. Se keni ardhur në qytetin tonë? Për punë të një vajze. Desha të fejohesha me të. Edhe? Ajo nuk desh, ishte fejuar me një tjetër. Si quaj ajo? Dëshira Kado, shitse në mapë. Dhe tire në dëshpërim? Po. Piva dhe bërat gabim. E di, e di. Baruan. Do të bisedoj me etusin tuaj për këtë punë. Kjo është letra që fton të viktimën në takim. Kurse kjo është letra e pandimyllës. Nga ekspertiza rezulton se nuk është njëti shkrim. Do ikni dorë? Jo, do bëj dhe një verifikim tjetër. Thank you.
Kjo është ai puri që ma dha letrën. Ai është sigur, maj maj linda. Ua, për kokën e mamit që ai është. Ju keni qenë në qytetin tonë para ca ditësh? Si urdhrone. Përse keni ardhur? Me shërbim. Keni të njohur këtu? Kam ca kushuri. Ku keni fjetur? Në hotel. Në hotel Tirana. Shkruani ju lutem që njërës kini në qytetin tonë. Po përshet të gjitha këro? Në s'ka më barazit. Më së shqitë sonë, duham të qërejt diska. Mbaruat? Në rregull. Mund të shkoni. Tu një ditë. Tu një ditë. Një minutë. Nesër në orën 8 paraqiteni këtu. Mendim kini. Nuk di çfarë t'ju them. E pash vetëm një qas nga autobusi. Do me thënë nuk u duket si ai. Mirë. Faleminderit. Mirë u pashim. Autobuzi. Kush ishte ai? Një shok i vjetër ushtrie. Viktima ka kryer këtu shërbimin ushtarak. Po me se e ka vrar? Me një pistolet Walter. Ashtu? Edhe në rezulton se mbas takimit që ka patur me një shok të ushtëris, ka qenë i shqetësuar. Ja. Unë nuk kam shumë kohë në këtë repart. Ky këtu është Shef Zeneli. Pyesni atë më mirë. A i mundu sjaroj. Ky është Mariani. Ky këtu është Nikua. Artani është ky. Bashkimi. Pandi. Besimi. Pandi? Cili është ky Pandi? Pandi Mylla. Më kujtohet mirë ky sepse në afërsitë reparti tonë është bërë një plagosje. Dhe grupi operativ pasi jetoi çështjen konkludoi se në afërsitë gurorës janë parë dy ushtarë me armë që shtrinin linjën e telefonit. Ne verifikuam dhe doli se ishin Pandi Mylla dhe Servet Saraçi. I thirrëm. Ata nuk pranuan në asnjë mënyrë të kishin shtirë me armë.
Gzoja nuk u gjend në vendin e krimit. Ekzaminuam armët e tyre dhe doli se nuk kishte bërë çitje me to. A u zbulua autori vërtet i këtij krimi? Me sa di un, çështja është pezulluar derisa gjendet autori i vërtet. Mund të na jepni dhënat të plota mbi këtë pandin? Do t'ua dërgojmë së shpejti. Ktu punon pandi Mylla? Po, është gjenerik. Ju e keni nisur me shërbim? Kërkoj një tre ditë leje se kishte një punë fejese. Akoma nuk është kthyer. Si punon? Jo keq. Mundohet me qeni rregull. Po ju pse pyest? Po jetojmë një çështi dhe na doli aty emri i tij. Ashtu? Mundet? Si mundet? Shokët thonë se argjon shumë para. Bën një jetë ka njerëz jashtë shtetit. Kë ka në shtëpi? Vetëm nënën. I ati ka vdekur. Babai i tij përpara çlirimit të shmar me tregti. Njerëz të tjerë ka? Nuk e di. Para çdo ditësh i ka ardhur një telegram nga tezja e tij. Mundet? Po si? Shefedin! Urdhëro! Telegramin e pandit e ke? Po, du e kam. Ma sill pa. Urdhëro. Këtu brënda s'ka se ç'bën se është nën kontrolin e kolektivit. Urdhëro. Jemi mirë, kemi në rakë, përshëndetin tënë me njëfto, teze lefto. Telegramin po e marë. Mirë. Ju faleminderit. Ditë e mirë. Miru pafshë. Miru pafshë. Ditë e mirë. Është i njëjti shkrim. Interesant. Thanë se ishe njësër për e shtëpër. Si që duket këtë diçka të mirë për të më thënë. Isha në repartin është arakë për serveti ka kryrë shëmpinë. Shdoli. Ati e ka njërë për djallë të mirë. Vetëm se është dyshuar për një flagosi. Ke provuar kjo? Jo, ato e kishin pyetur dhe aje kishte mahuar. Deri tani vetëm një emër përputhet me dhenat që kemi ne. Pandi Mylla. Aje ka fjetur në hotel. Aje ka pasur viktime shoku shtërie. Gjithashtu aje është dyshuar edhe thirrur nga grupi hetimor bashkë me servetin për flagosje në afërsitë të repartit. Pandi Mylla është ai që arrestoi Fatmirin. Po. Unë shkova në ndërmarrje ku punon Pandi. Ashtu është ishte ai. Ka ardhur për fejes. Ti mendon që ai ta ketë kryer krimin? E pse jo? Veç shkrimi letrës që ftonte viktimën në takim nuk është i ti. Unë mendoj se Pandi është takuar me servetin. Ne duhet ta provojmë këtë. Po sikur të ketë qenë një shok tjetër që ka kryer ushtrinë me servetin dhe nuk ka fjetur në hotel. Edhe kjo është e mundur. Por unë mendoj se për ne duhet merremi më shumë me Pandin. Djerdhi Xhelal Bregu, ti e di, ai ka fjetur në hotel. Nga ekspertiza rezultoi që letrën e ka shkruar ai. Atëherë ai është autori i krimit. Të paktën kështu shpjegohet. Ky njeri duhet mbajtur mbi qyrje të rrept. Duhet arrestuar. Të mos shpejtohemi. Ju keni fjetur edhe para disa ditësh tek ne. Ishit me djalë të ri, ju kujton? Ai që kishte harruar veglat e rrojes. Më than që e kanë arrestuar. Ashtu? Po, edhe unë u çudita. Ai dukej mjaft djalë i sjellshëm. Po pse e kanë arrestuar?
kishin marrë të dy një makinë. Dhe pastaj Meqi nuk e ngiste mirë që përplasur. Ai vetë shpëtoi, ndërsa ai që ishte me te që han takosur. E çuditshme. E asgjë dyshim të në veprimet e këtij njeriu. Edhe nga rreth i tij në njoftojnë se është pas një njoll. Mos shtiret. Ku i dit? Njeriu është tepër i ndërlikuar. E megjithatë letra është një provë fort kundër tij. Një provë indirekte veç. Ta thrasin. E njihni Servet Saracin? Jo. Ja. Këtë letër e gjeni shkruar ju? Po, unë. Në që e thamë? Ishe në dhomë. Gjelal, do bësh dushe, ke paguar. A, jo, jo, do dalë, kam një telefon. Ligjo. Po që ishe e ngeshe më bëj një shërbim të lutem. Qfar shërbime? Kam tu një mikun tim të vjetër, ti lësha berë të takojemi. Ku të gjëju në të? Kolaj, për balë postës në katin e 5, Servet Saraci i thonë. Dakor. Faleminderit. Dijo, e di që ti? Ndofta mund mos e gjesh në shtëpi. Shkruajnë co fletër ja hedhë poshtë derës. Te lashe ke tani të zuri, po... Shkruaj. O bir, eja sot në pesht e kura. Ju je dorzuat? Të them të drejtën për tova të ngjitesha. Letrën një dhash një qupet vogël. Ashtu? Mund të shkoni. Nuk i shikojnë do të njerëzit në sy. Edhe kur i raportova sekretarit partis për punën e derit anishme, se si më duke i vedja. Shtë thosha? Partia kërkon nga ne autorët e krimit, motivet dhe jo planet tona. Që bërë ti? Unë lexova dhe njërë dosjen e timorit Pavlit. Më duke se puna e fejesës është e motivuar. Shumë bindëse. Por me gjithë atë mbetet një rezervë madhe kohë pa kontroluar. Petus Mjali nuk e ka pyetur si e kalon të kohën. Mendoj se ky veprim është për të mbuluar një tjetër shef. E para ne kemi vetëm dyshime, nuk kemi prova. Këto dyshime krijojnë bazën për të mbuluar edhe provat. Ja, me ardhin e një shoku të ushtërisë, Serveti është i tronditur. Këtë gjëna i dëshmojnë shumë vetë. Pse? A ka lidhje me Pandika? Pse s'ka? Pandika ka dërguar fjalë që ai t'i dalin takim. Këtë gjaj s'na i mohon dot. Çfarë motive është ta kenë shtyrë në këtë krim? Mos harojmë, Serveti punon tani një uzinë të rëndësishme. Bukur po, a mund t'ja vitesh një njeriu dhe t'i kërkosh sekretet e një objekti kur ai mund ta presë urinëve dhe t'tregoj vendin? Menjëherë jo. Po kur e ke shok të ngushtë, kur mund t'i dish ndonjë ndopsi? Dëgjo këtu. A dyshoj Serveti për një plagosje të vjetër? Ja kjo është. Në qoftë se ekziston ky fakt, atëherë mbi këtë mund të bëhet presion. Tale mos u shpejto. A mund të përbëj kjo bazën për të kryer një krim tjetër? E pse jo? Mos ndoshta për këtë i duhesh largimi në mbrëmjen e 15 nëntorit me makinë. Në mos ndoshta pikërisht për këtë, ai hiqet sikur ka qenë i dhëur dhe si kontrollonte dot veprimet. Deri këtu jam dakord me ty. Tani më thuaj ku është mjeti krimit? Si do veproj ti? A i është jabandëzhi. Në qovë se nuk ka ndonjë lidhje në qytet, armë nuk mund të aqon të natej. Pra, rruga me mirë është që a i të shliroj nga mjeti krimit që në vend në gjarës. A ke të sheo në pjull? Ndoshta. Po po ta kishte fshehur do ta gjenim. Qeni ndoj që gjurëmën deri në qytet. Edhe? Po të donte të shlirohej nga mjeti krimit, vrasi me ngutë si për vetë mund ta flakte. Kështu që qeni nuk mund ta çonte tek arma. Itinerari që ka ndjekur është shumë i gjatë. A mund të kontrollohet? Rrugë tjetër nuk ka.
Mendoj të aktivizojmë disa xhenjer me metal kërkus. Le të kërkojmë duke kaluar në printin e rarin e pashkelur nga vrasi. Sukses. Atëherë ne jemi gabuar. Le të marrim variantin që ai nuk e ka hedhur armë. Vetëm kjo. Dëgjoj. Duket që gjitha veprimet e kriminalit janë të pastra. A nuk mund dyshosh se në këtë mes ka një drejtues? Mundet. Këtë telegram fundit ja ka dërguar Teze Lekta. Ose mbas këtij emri fshihet dikush, atëherë armën e ka ai. Nuk di ç'të them. Prit. Kur autori i krimit dhe viktima lënë një takim, marrëdhëniet e tyre zhvilloheshin normalisht. Po. Kështu që ai nuk ishte vendosur ta vriste. Ama pistoletën e kishte marrë me vete. Sigurisht. Arsyetimi më duket i drejtë. Por me kaq pak të dhënë ai mund të na vihet në pozita mohuese. Si të bëjmë? Do të kryejmë edhe një veprim, pastaj do ta thrasim. Alo, në gjo, thuaj Magjos bi gati makinën. Si urdhëron. Njofto të lutëm Josifin. Shenja e goditjes gjilpërës në kapsol është e njëjtë. Përfundimisht, të dyja gëzhojat janë qitur nga njëjtë armë. Ju thirrëm të bëjmë disa pyetje plotësuese. Lidhur me aksidentin? Edhe për aksidentin. Keni ndonjë të njohur veç asaj vajzës, si e quanin Dëshira Kado? Nuk besoj. Pa mendoni? Nuk kam patur. Am falni, kam këtu një shok të vjetër me cilin kam kryer ushtrinë. Si quhet? Servet Saraçi. Jeni takuar me të? Po, vetëm për 5 minuta. Desha të merrja një informat për atë çupën, por ai nuk e njihte. Si u lidhët? Unë isha të shkonja në shtëpi, po rastësisht e takova në rrugë. Fare rastësisht? Hë? Tamam ashtu, rastësisht. E dini, nena ka rënë në dorin copletër që i është dërguar në shtëpi Servetit. A nuk i thënë sy? Po si? Kuptim ka kjo. Mundohuni ta shpjegoni. Kjo them të drejtën, më duket se po më tërhiqni në një kurth. Më thoni pse e gjithë kjo? Ne kërkojmë shpjegime për çështje që na interesojnë dhe që janë tuaja për ju. Më duket e çuditshme. Jo, ju dukeni disi i çuditshëm. Na jepni ulësira lidhur me këtë copletër. Nuk di asgjë për të. Mos doni të thoni që këtë letër e kam shkruar unë. Do të ishte pasaktësi nga ana jonë. Ne kemi prova se e keni formuluar ju. Kujtim. Thirrë. Pegojmë. Ju faleminderit, mund të shkoni. Nuk ne interesojnë shpjegimet. Mjafton të konformoni faktin që e keni diktuar ju këtë letër. Përse biseduat? Ua thash, e pyeta për atë çupën. Vetëm kaq? Nuk biseduat për kohën e shkuar? Kohën e shkuar? Nuk patëm kohë. Edhe i kishte një takim me të fejuarën. A i nuk gjitonë? Nxitonja unë. Në që kuptim është përdorur lepuri këtu? Në kuptimin ushqimor të fjalës. Atëherë le të bëjmë bilancin për këtë çështje.
Në fillim tha se nuk kishim ndonjë të njohur, pastaj rezultoi e kundërta. Na tha se letër nuk e keni diktuar ju, pastaj e pranuat. Tani na thoni se keni biseduar vetëm për çështjen e asaj vajzës. A duhet i besojmë kësaj? Jo, mos flisni. Nuk do të jetë mirë për ju po të flisni pa u menduar. Ja dhe diçka tjetër. A biseduat rreth kësaj? Ti qëllove? E, unë kaloj një lepër edhe... Që lepër, more? Pa shiko se që bërë. Sa ishte vetëm një plagosje, ne vendosëm të heshtnim. Juve ju thirje të usia? Si urdhër. Unë nuk tregova asgjë. Edhe ti ashtu si që biseduam. Mirë. Pushkën e ke pastruar? Po. Mere fishe kun t'jesh në regull. Ata nuk kanë asnjë dokument. Gëzhojnë e kemi në ndor. E tu si e kërkon të me insistim. Ju e preket këtë qështje të vjetra të ditë, kështu? Si urdhëron. Më falni, mos i ka ndodhur gjë servetit. Pas takimit me juaj i ka qenë një gjendje të keqe shpirtërore. Ashtu? Po më vjen shumë keq. Unë desha të bënja me të një shaka. Çfarë biseduat? U takuam para... Ajde, qera ta si qenë ke bërë. Shiko kama, aq para me vete, sa do të bëj një dush me birë. Bile për ty nuk i dole në takim as të fejuarës. Qenë ke fejuar? Aha, me një vajtë shumë të mirë. Më vjen keqe të bërat dalës nga fjala. Nuk do të vonoj. Je në vete? Më ne shi gjyrë që u takuam. Jo, jo, nuk kam kohë. Desha vetëm të të shikoj. A ti e punon akoma? Po. Në prodhim, apo? A, sekretet u zinës. Ajde, shkërën diku. E lem për njërë tjetër më mirë. Në ja, si të duash. Ore, servet. E di që kanë rifiluar e timet pra të qështjën e vjetër? Për ka? Për plagosin. Për lepuri, nuk e kuptove nga letra? Për se të kënë filluar? Dreqin e mërvesh. Unë desha të bënja vetëm një shaka. Për se? Kotëse si më shkrepi. Desha të dija si do të cilë e ejmi një rast të tilë. Nga prova rezultoj se kjo gëzhoj e shqitur nga arma e servetit gjatë kohës ushtrisë. Në mos nga boju keni thënë në filim. Këtë gëzhoj e ruaj nga një qitje që kam bërë kote fundit në stërvitje ushtarake. Kështu? Ju nuk qëndroni më në pojim në parë. Ja, kam gënyver. Tani e koma dhe një pyetje për para se të kalojmë në çështjen tonë më të rëndësishme. Ku e mbanit këtë gëzhoj kur ishit ushtar dhe më pas? Urdra? Me vete. Jeni sigurt? Kam përshtypjen se nuk tregoni sinqert. Juve ju duhet të ruani të gëzhojnë atë kohë edhe nga hetusia, edhe nga komanda dhe nga serveti. Nuk është kështu? Pakoju, lutem.
E manja në shtëpi, të fsheu. Po, po, unë e ruaj një atë në shtëpi. Le të eci më te. A kini njëri tjetër të afër në qytetin tonë? Ja. Tezja. Pra, ju nuk kini as njëri këtu. Atëre si shpjegohet që nga qyteti ynë ju është dërguar këtë telegram? Nuk kuptoj. Unë nuk kam teze. Ne morëm originalin telegraf. Nga shkrimi ti ne mund shkojmë tek Dora që e shkroj, do më thënë tek tezja juaj. Flisni i pandehur. Unë nuk kam teze në qytet. Kjo është një lajthitje. Ku di unë shtjetër? Jam i pafajshëm. I pandehur, kjo gëzhoj është qitur nga një pistolet Walter. Është gjetur në një vrasje. Çlidhje? Po çlidhje ka kjo me mua? Çfarë të kështu? Ju deri tani u mbajtët për mrekulli? Foli pandehur. Çlidhje keni ju me tezë leftën. Kush e mban tek gëzhojën e servetit? Kush fshihet pas tezë leftës? Kjo që më the është shumë interesante. Ku the se punon të ideal për para se të vinte ushtar? Mekanik në uzinë numër 3. Po, për punën e ti po thuaj se nuk flet fare. Bërë mirë që veprove kështu. Më bëtë qefi që djali ishë miku ti më të mirë, po vepron me kaqë si jurësi. Jo këtu. Forcoj miqësin me të, po jo shumë sa të binin sy. Dalim. Meri, në shtri duen para, harqoj me servetin. Faleminderit. Mirarç. Shënoni adresën ku banon të Zelefta. Mjaftë për sot. Le të vazhdojmë. Të nesërmen ju e latë takoashit. Ku? Lartë në park. Në ndritën e fakteve të reja mendoj se nuk i qëndroni më versionit të më parshëm. Kujt? A ti pra si pas të cilit ju deshit të bënit një shaka lidur me të kaluarën. Pas kësaj serveti u gjendi vrarë nga një plumë që e mori një gjoks nga një distancë shumë e afërt. Supozohet se ka ndodhur një përleshje. Flisni i pandehur. A pra ju e thirë të nesërmen takim. Po kjo? Po, po unë nuk desha. Ishte thjesht një vetë mbrojtje. Bëjmë një shtitje? Kur të kthehemi dhe klubi do t'jetë hapur? Si e kalove sot? Dëgjoj pandi. Në qovë se kanë i filluar hetimet, ata diçka din. Dhe së shpeti do vinë të kun. Përse do të vinë të këty? Ata nuk kanë fakte.
Pastaj, sa të më kesh mua shoki e lirë dhe i sigurt. Nuk del gjë prej meje, jo. Duket që duhet denoncoj vetë vetën. Jenë vete. Ta një qejë fejuar. Kenj pun të rehatshme. Kur s'ta kshilojnë gjëtë atilë? Pastaj... Këta i kanë ligjet e repta. Vete në burg dhe ke marë fund me të gjitha. Të do shumë e Çuka. Për të do t'ishte e rëndë, po të të nëvashe. Unë e kanë ndjerë gjithë një këtë peshë në zemë. Përpiqesh ata shlyja me punë. Dhe kam punuar aq shumë, sa që mendoj se kam shpërblyer fajin. E kujt ja ke shpërblyer kështu? Si kujt? Partis pra, shtetit, shoqëris. E si të kanë shpërblyer gjithë këto stërmundime? Një copë teknike mbetur asgjë më shumë. Me një jetë gjithë kufizime, gjithë angë dhe frikë. Ore, pandi, si fletë kështu? Ecim, ecim. Ti serveti e pak me idhë. Me i zgjurë. Po t'api pak sytë, do të shikoj njëse si vend punët. Qëfar punësht? Kemi mbetur vetëm. U prishëm me të gjithë. Ore, servetë, nuk më the që bëhet e kjo në uzinë. Me se meresh? Përse ti intereson kjo? Mos fol me mua me këtë gjuhë. Ke shumë detyrime ndaj meje, prandaj duhet ta shpërblesh eshtin tim. Dëgjoj, pandi. Nuk duhet të dëgjoj gjëra të tilla, bile mjaft këtë dërdolitur deri tani. Jo, nuk kam folur fare, se po të flisni aty tregoni atyre këtë. Ti me kohë do të ishe brenda. Asta të uzin nuk do të punonjë më. E paskeruetur kaq kohën. Natyrisht, si simbol të miqësisë son. Ku shkon? Mos bëj budallë që dëgjon. Tregoj i arsyeshëm. Nuk dua të ndonjë gjë të madhe. Budalla, do të shpërblemi mirë. Ja për shembull, çka kapacitet ka uzina? Me ti mund të bëjt varin. U bës i bish, desh më vyti. Që ke ndërmën të bësh? Tiki të aratisem. Mos ke ndërmën të më vrasësh? Pusho, idiot. Pra gaziu të armatos. A i të futi në batak. Dhe ti i gatshëm re brenda. U zhyte në lumë. A i zoti jetus. A i ish fajtori. Vetëm a imba përgjegjësi për të gjitha. Zotë Jetus, unë ua thasht të gjitha, duar e thana letësoj se nuk desha të vrisja, u vetë mbrojta, gazi u mështu. Shkoni. Zotë Jetus, po unë ua thasht të gjitha, duar e thana letësoj se gazi u mështë fajtori për të gjitha. Zotë Jetus, po të gjitha jo thas. Ja edhe enigma o zhjetë. Ajo gëzhoj ishte një plagë e vjetër për servetë. Mungesa e sinceritetit ati i kushtoj jetën. Halo? Halo, Vali. Qimi? Opa, a të shkoj jetër për te? Pa tjetër. Bëj gati karemat. Halo, Qimi? A të
Vi dhe unë me juve.